Surja El Haxh, Medinase, 78 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të Gjithëmëshirshmit, Mëshirëplotit. O njerëz, frikësojuni Zotit tuaj, sepse dridhja e orës së Kiametit është vërtet një ngjarje e madhe. Ditën që do të shihni atë, çdo grua me fëmijë në gji do ta harrojë fëmijën e saj, dhe çdo grua shtatzënë do të hedhë barrën e vet. Njerëzit do t'i shihni si të dehur ndonëse ata nuk do të jenë të dehur, por dënimi i Allahut është i ashpër. Ka disa njerëz që diskutojnë për Allahun pa kurrfarë dijenie dhe ndjekin rrugën e çdo djalli të ndërkryer e është caktuar për të djallin se kush e bën mik, ai djalli do ta shmangë mikun e do ta sjellë atë në dënimin e zjarrit. O njerëz, nëse ju dyshoni në ringjalljen, mendoni si ne ju kemi krijuar prej dheut, pastaj prej pikës së farës, pastaj prej droçkave të gjakut, pastaj prej një cope mishi me trajtë të plotë ose jo të plotë, për t'jua bërë të qartë. Dhe ne e mbajmë në mitër atë që duam deri në kohën e caktuar. Pastaj ju nxjerrim si fëmijë e pas kësaj do të arrini moshën e pjekurisë. Disa nga ju vdesin, e disa ngelin deri në pleqëri të thellë që të mos dinë asgjë nga ajo që kanë ditur më parë. Dhe ti, e sheh tokën të tharë, por kur ne lëshojmë ujë mbi të, ajo trazohet dhe gufon dhe prej saj mbijnë gjithfarë lloj bimësh të mrekullueshme në çift. Kjo ndodh që ta dini se Allahu është e vërteta, se Ai i ringjall të vdekurit, se Ai është i fuqishëm për çdo gjë, se ora e Kiametit do të vijë, gjë për të cilën s'ka dyshim, dhe se Allahu do t'i ringjallë ata që janë në varre. Disa njerëz diskutojnë për Allahun pa kurrfarë diturie, pa udhërrëfyes dhe pa libër ndriçues. Ata e kthejnë mënjanë kokën nga mendjemadhësia që të largojnë të tjerët nga rruga e Allahut. Këta njerëz do të poshtërohen në këtë botë, kurse në ditën e Kiametit ne do t'i bëjmë që të shijojnë dënimin e zjarrit të ndezur fort, duke ju thënë: Ky dënim është për shkak të veprave tuaja, se Allahu nuk është i padrejtë ndaj robërve të tij. Disa njerëz të tjerë e adhurojnë Allahun me kusht. Nëse u ecën mbarë, janë të kënaqur, por nëse i godet fatkeqësia, ata kthehen në mohim e kështu humbasin këtë botë dhe tjetrën. Pikërisht, kjo është humbja e qartë. Në vend të Allahut, ata u luten edhe atyre që nuk mund të sjellin as ndonjë dëm e as ndonjë dobi. Kjo është vërtet humbja e largët. Ata i luten asaj, dënimi i së cilës është më i afërt se dobia, një zotëri i keq dhe një shok i keq. Vërtet, ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, Allahu do t'i fusë në kopshte nëpër të cilat rrjedhin lumenj. Pa dyshim, Allahu bën çfarë të dëshirojë. Kush mendon se Allahu nuk do ta ndihmojë Muhamedin në këtë botë dhe në botën tjetër, le të lidhë një litar në tavan e të varet. Pastaj le të shohë nëse do t'ia largojë ky veprim hidhërimin Dhe kështu, ne e kemi zbritur Kuranin në vargje të qarta dhe sigurisht Allahu udhëzon në rrugë të drejtë kë të dojë. Vërtet, si ata që kanë besuar, ashtu dhe hebrejtë, sabiinët, të krishterët, mexhusitë. e idhujtarët, Allahu do t'i gjykojë drejt të gjithë ditën e Kiametit. Nuk ka dyshim se Allahu është dëshmitar për çdo gjë. A nuk e sheh ti se në të vërtetë Allahut i përulen në sexhde ata që gjenden në qiej dhe në tokë, edhe dielli, edhe hëna, edhe yjet, edhe malet, edhe drurët, edhe kafshët dhe shumë nga njerëzit, muslimanët. Por ka shumë njerëz mohues që meritojnë dënimin. E atë që e poshtëron Allahu, askush nuk mund ta bëjë të nderuar. Allahu me të vërtetë bën çfarë të dëshirojë. Besimtarët dhe jobesimtarët grinden për Zotin e tyre. Por për ata që nuk besojnë, janë përgatitur rroba prej zjarri, e mbi kokat e tyre do të hidhet ujë i valuar me të cilin do t'u shkrihen ç'kanë në barqe dhe lëkura. Për ata ka kamxhik prej hekuri. Sa herë që do të përpiqen të dalin nga ankthi i zjarrit, do të rikthehen në të e do t'u thuhet: Shijoni dënimin me djegie të tmerrshme. S'ka dyshim se ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, Allahu i fut në kopshte nëpër të cilat rrjedhin lumenj. Ata do të stolisen me byzylykë të artë dhe inxhi, e rrobat e tyre do të jenë prej mëndafshi. Ata qenë udhëzuar drejt fjalës së mirë dhe në rrugën e atij që është i denjë për t'u lavdëruar. Vërtet, ata që nuk besojnë dhe pengojnë njerëzit nga rruga e Allahut dhe nga xhamia e shenjtë, të cilën ne e kemi bërë të njëjtë për të gjithë njerëzit, si për vendasin, ashtu edhe për atë që vjen nga tjetër vend, dhe ata që synojnë ta përdhosin xhaminë me të keqe, ne do t'i bëjmë të shijojnë dënim të dhembshëm. Kujtoje kur ne vendosëm për Ibrahimin vendin e faltores duke e urdhëruar. Mos më shoqëro asgjë në adhurim dhe pastroje shtëpinë time nga idhujtaria për ata që vijnë rrotull saj në shenjë adhurimi dhe për ata që rrinë në këmbë, përkulen dhe bien në sexhde duke u falur. Thirri njerëzit për haxhillëk, ata do të vijnë në këmbë dhe me deve prej të gjitha viseve të largëta, që të dëshmojnë dobitë e tyre dhe të përmendin emrin e Allahut në ditët e caktuara mbi kafshët për kurban, të cilat ua ka dhuruar Ai. Hani nga ato, mishin dhe ushqeni nevojtarin e varfër. Pastaj, haxhinjtë le të pastrojnë trupin e tyre, le t'i kryejnë zotimet e tyre dhe le t'i vijnë rrotull shtëpisë së lashtë. Këto janë urdhërimet. Për atë që nderon ritet e shenjta të Allahut, do të jetë më mirë te Zoti i tij. Ju janë lejuar bagëtitë përveç atyre që ju janë thënë se janë të ndaluara. Andaj, largohuni prej ndotësisë së idhujve dhe largohuni prej fjalëve të rreme. Përuluni plotësisht para Allahut me sinqeritet, duke mos i shoqëruar asgjë atij në adhurim. Kush i shoqëron Allahut diçka në adhurim, i ngjan atij që bie nga qielli e që e rrëmben zogu, ose i ngjan atij që stuhia e erës e ka hedhur në një vend të largët e të humbur. Po, kështu është. Ndërsa kush madhëron shenjat e fesë së Allahut, tregon përkushtimin e zemrës së tij. Ju do të përfitoni nga ato kafshë deri në një kohë të caktuar. Pastaj ato do të flijohen te faltorja e lashtë. Për çdo popull, ne kemi caktuar një ritual që ata të përmendin emrin e Allahut gjatë flijimit të kafshëve që Ai ua ka dhuruar për ushqim. Zoti juaj është një Zot i vetëm, prandaj vetëm Atij përuljuni dhe jepu lajme të mira atyre që janë të përulur. Atyre, zemrat e të cilëve frikësohen kur përmendet Allahu, që janë të durueshëm për gjithçka që i godet, që falin namazet dhe që ndajnë nga ajo që ne ua kemi dhënë. Devetë dhe gjedhët i kemi bërë për ju si një nga ritet e Allahut për flijim dhe ju keni dobi nga ato. Prandaj, përmendeni emrin e Allahut mbi ato, ndërsa i radhisni në këmbë për t'i therur. Kur ato të bien në tokë, hani prej mishit të tyre dhe ushqeni edhe atë që lyp, edhe atë që nuk lyp. Kështu pra, ne i kemi vënë ato në shërbimin tuaj që ju të jeni mirënjohës. Tek Allahu nuk arrin as mishi, as gjaku i tyre, por arrin përkushtimi juaj. Kështu, ai i ka vënë ato në shërbimin tuaj që ju ta madhëroni Allahun, sepse ju ka udhëzuar. Dhe jepu lajmin e mirë punëdrejtëve. Allahu në të vërtetë i mbron besimtarët, ai nuk i do tradhëtarët mohues. Atyre që janë sulmuar, u lejohet që të mbrohen, sepse u është bërë padrejtësi dhe në të vërtetë Allahu është i fuqishëm që t'i ndihmojë ata që janë dëbuar nga vatrat e tyre padrejtësisht, vetëm sepse thanë, Zoti ynë është Allahu. Sikur Allahu të mos u kishte dhënë njerëzve mundësinë për t'u mbrojtur nga njëri-tjetri, do të shkatërroheshin manastiret, kishat, sinagogat dhe xhamitë, në të cilat përmendet shumë emri i Allahut. Vërtet, Allahu e ndihmon këdo që e ndihmon atë. Allahu është vërtet i fortë dhe i plotfuqishëm. Allahu i ndihmon edhe ata të cilëve nëse u japim pushtet në tokë, kryejnë faljet, japin zeqatin, urdhërojnë kryerjen e veprave të mira dhe pengojnë atë që është e mbrapshtë. Tek Allahu është fundi i të gjitha çështjeve. Nëse ata të quajnë ty gënjeshtar, dije se para tyre i kanë quajtur gënjeshtarë profetët e vet edhe populli i Nuhut, fiset Ad e Themud, populli i Ibrahimit, populli i Lutit dhe banorët e Medjenit. Edhe Musain e përgënjeshtruan, andaj unë u dhashë afat mohuesve, pastaj i dënova ata. E si ka qenë dënimi im? Sa e sa qytete i shkatërruam, ngaqë banorët e tyre ishin të këqij, dhe tani ato janë kthyer përmbys. Sa e sa puse mbetën të braktisura, sa e sa pallate të larta të shkretuara. Vallë, a nuk kanë udhëtuar ata nëpër botë, që zemrat e tyre të mendojnë dhe veshët të dëgjojnë? Në të vërtetë, atyre nuk u janë verbuar sytë në këto gjëra, por u janë verbuar zemrat e veta në kraharor. Ata të kërkojnë që t'u shpejtohet dënimi, por Allahu kurrsesi nuk e thyen premtimin e vet. Një ditë te Zoti yt është sa 1000 vjet sipas llogarisë suaj. Sa e sa vendbanimeve unë ua shtyva dënimin edhe pse ata ishin keqbërës, por prapëseprapë i dënova. Tek unë kthehet çdo gjë. Thuaj o Muhamed, o njerëz, unë jam për ju vetëm paralajmërues i qartë. Për ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira, ka falje dhe dhunti fisnike. Ndërsa ata që përpiqen t'i luftojnë shpalljet tona, duke menduar se nuk do t'i dënojmë, dije se njerëz të tillë janë banorë të xhehenemit. Ne nuk kemi sjellë para teje, o Muhamed, asnjë të dërguar e asnjë profet që djalli të mos i ndërhynte në leximin e tij nga shpallja. Por Allahu e zhdukte ndërhyrjen e djallit dhe më pas i forconte shpalljet e veta. Allahu është i gjithëdijshëm dhe i urtë. Kjo ndodh që ai ta bëjë ndërhyrjen e djallit. Sprovë për njerëzit që i kanë zemrat të sëmura nga dyshimi dhe të ngurtësuara, prandaj keqbërësit janë në përçarje të madhe, dhe që ata të cilëve u është dhënë dituria, ta kuptojnë se ai Kurani është e vërteta nga Zoti yt, ta besojnë atë dhe zemrat e tyre të binden e të qetësohen me të. Nuk ka dyshim se Allahu i udhëzon në rrugë të drejtë ata që besojnë. Ata që nuk besojnë, do të vazhdojnë të dyshojnë në të, Kur'an, derisa t'u vijë ora e Kiametit, në mënyrë të papritur ose derisa t'u vijë dënimi i ditës shterpë. I tërë pushteti atë ditë i përket Allahut. Ai do t'i gjykojë të gjithë. Ata që kanë besuar dhe kanë bërë vepra të mira, do të gjenden në kopshtet e begative. Ndërsa ata që nuk kanë besuar dhe i kanë përgënjeshtruar shpalljet tona, do të kenë dënim poshtërues. Atyre që kanë mërguar për hir të Allahut e kanë rënë dëshmorë apo kanë vdekur, me siguri Allahu do t'u japë shpërblim të mirë. Pa dyshim, Allahu është dhuruesi më i mirë. Ai do t'i shpjerë në një vend ku do të jenë vërtet të kënaqur. Allahu është vërtet i gjithëdijshëm dhe i butë. Po, kështu është. Ai që merr hak për aq sa është dëmtuar e pastaj pëson sërish padrejtësi, me siguri do të ndihmohet nga Allahu. Allahu është shlyes i gjynaheve dhe falës. Kjo është kështu sepse Allahu e ndërfut natën te dita e ditën te nata dhe se Allahu dëgjon dhe sheh gjithçka. Kjo është kështu sepse Allahu është e vërteta, i vetmi që meriton të adhurohet. Kurse gjithçka që adhurohet përveç tij është e pavërteta. Dhe pa dyshim, Allahu është më i lartësuari dhe i madhërishmi. A nuk e sheh ti se Allahu lëshon shiun nga qielli e toka gjelbërohet? Me të vërtetë, Allahu i di të gjitha në hollësi dhe njeh mirë çdo gjë. Atij i përket çka në qiej e çka në tokë. Me të vërtetë, Allahu është i vetëmjaftueshmi dhe i denjë për çdo lavd. A nuk e sheh ti se Allahu ka vënë në shërbimin tuaj gjithçka që është në tokë dhe anijet që lundrojnë nëpër det me urdhërin e tij? Është ai që mban qiellin që të mos bjerë në tokë. Kjo mund të ndodhë vetëm me lejen e tij. Vërtet, Allahu është i butë dhe i mëshirshëm me njerëzit. Ai ju dha jetë dhe pastaj do t'ju bëjë të vdisni, e më vonë do t'ju ringjallë. Me të vërtetë, njeriu është mosmirënjohës. Ne kemi caktuar për çdo popull rregulla fetare, sipas të cilave ata shkojnë. Prandaj, mos lejo kurrsesi o Muhamed që të diskutojnë me ty për atë çështje. Dhe thirri te Zoti yt, sigurisht që ti je në rrugë të drejtë. Nëse ata grinden me ty, thuaju, Allahu e di më së miri atë që bëni ju. Ai do të gjykojë në ditën e Kiametit për kundërshtitë që keni pasur ndërmjet jush. A nuk e di ti se Allahu di çdo gjë që është në qiej e në tokë? Të gjitha këto janë shënuar në libër. Me të vërtetë, kjo është e lehtë për Allahun. Ata adhurojnë në vend të Allahut atë për të cilën ai nuk u ka dërguar atyre asnjë provë autoritare dhe për të cilën nuk kanë kurrfarë dijenie. Keqbërësit, idhujtarë, nuk do të kenë asnjë që t'i ndihmojë ditën e gjykimit. Kur atyre iu lexohen vargjet tona të qarta,. Ti do të vëresh në fytyrat e jobesimtarëve marazin. Ata duan t'u vërsulen atyre që ju lexojnë shpalljet tona. Thuaj, a doni t'ju tregoj se çfarë është më e keqe se kjo? Zjarri i xhehenemit, të cilin Allahu ua ka premtuar atyre që nuk besojnë. E sa vendbanim i shëmtuar që është ai! O njerëz, është sjellë një shembull, andaj dëgjojeni atë. Idhujt që ju i adhuroni në vend të Allahut nuk mund të krijojnë as edhe një mizë, edhe nëse bashkohen të gjithë për këtë. E nëse miza u merr atyre diçka, ata nuk mund t'ia marrin. I dobët është përgjëruesi, adhuruesi, por edhe ai të cilit i përgjërohen, idhulli. Ata nuk e çmojnë Allahun me vlerën e tij të vërtetë. Vërtet Allahu është i fortë dhe i plotfuqishëm. Allahu zgjedh të dërguar nga engjëjt dhe njerëzit. Me të vërtetë, Allahu dëgjon dhe sheh gjithçka. Ai e di çka para tyre dhe çka pas tyre dhe tek Allahu kthehet çdo çështje. O besimtarë, përkuluni dhe përuluni në sexhde para Allahut. Adhuroni Zotin tuaj dhe bëni vepra të mira për të arritur shpëtimin. Luftoni në rrugën e Allahut, ashtu si duhet luftuar. Ai ju ka zgjedhur dhe nuk ju ka vënë asnjë barrë në fenë tuaj, fenë e babait tuaj Ibrahimit. Ai ju ka quajtur juve myslimanë qysh më parë në shkrimet e shenjta dhe në këtë Kuran, me qëllim që i dërguari të jetë dëshmitar mbi ju dhe që ju të jeni dëshmitarë mbi njerëzit e tjerë. Andaj, faleni namazin, jepni zeqatin dhe mbështetuni tek Allahu. Ai është mbrojtësi juaj. Sa mbrojtës dhe ndihmës i mrekullueshëm është ai.